5 dhe nuk mund ngrihet më në këmbë, këtë e provojnë shifrat, këtë e provojnë dy indikatorë që unë i mbajnë në ndjekje për ditë. Sasinë e lëndës narkotike që kapet në brigjet përballë në Itali apo në Greqi në vendet tjera, e cila ka shkuar pothuajse drejt zeros dhe po ashtu ndiqen edhe tregues tjerë që na provojnë që kanabisi është goditur dhe kputur në mes, sigurisht ka tentativa të izoluara, të shkputura në zona shumë të thella, të cilat po ndiqen këmba këmbës, fat një angazhimi madhor të policisë shtetit dhe mundësit për riaktivizim, për ringjallje apo për agravim të situatës janë zero. Pra kjo është që mendja është ndarë, fenomeni është i inexistent si fenomen. Zoti Lesaj, dy ditë më përpara SSB-ja në Gjirokastër ka zgjuar 1000 bim narkotike. Ku ka qenë drejtoria vendore e policisë së Gjirokastrës lidhur me zbulimin e parcelave? Në rastet nuk e di këtë që numrin se. Po madje janë pezulluar edhe punonjës policia. Sigurisht që SSB-ja punon vetëm, punon dhe bashkë me strukturat e policisë. SSB-ja ndërhyn dhe do të keni parasysh që një ndër masat dhe mënyrat e ndjekur nga ne për ta goditur fenomenin ka qenë edhe goditja e personave të padenjë brenda policisë. Dhe kur angazhohet SSB-ja sigurisht që synohet që edhe të identifikohen punonjës që nuk kanë kryer detyrën me veprime apo siç ndodh shpesh me mos veprime dhe mos angazhim në raste të shkutura. Po gjithsesi janë raste të shkutura që provojnë seriozitetin tonë, që provojnë që ne i përdorim gjithë instrumentet për ta luftuar këtë fenomen, sepse ky fenomen është një mallkim, ka qenë një mallkim për vendin tonë, që ka prodhuar krim dhe po nuk e shrënjosëm thellë, ne nuk e kemi bërë punën, por ne jemi të angazhuar për ta bërë thellë këtë punë. Atëherë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mbrojtjes ditën e sotme ka dhënë dorëzhën. A është e vërtetë që ka një javë dorëzhja në zyrën tuaj dhe ju nuk e keni firmosur dhe a ka lidhje me tenderat e uniformave blu? Së pari nuk ka një dorëheqje të sekretarit përgjithshëm, ka një lëvizje të sekretarit përgjithshëm, një detyrë tjetër. Ju dini që administrata publike funksionon si e tërë dhe në kuadër të menaxhimit të saj administrative publike bëhen lëvizje, të cilat janë krete natyrshme në një strukturë të tillë. Histori me tendrat nuk ka sekretari përgjithshëm, nuk është marrë me tendrat, nuk merret me tendrat, por se tendrat ka një agjenci të specializuar e cila i kryen ato dhe i nënshtrohet një procesi të veçantë auditimi, verifikimi, hetimi, kur ka nevojë për hetuar, por duke them që gjithçka është në nivelet optimale. Ministria e Brendshme është sot në ditët më të angazhuara të punës saj për të menaxhuar rendin, sigurinë dhe fusha të tjera të përgjithësisë.